Filluan këto diskutimet e mëngjesit dhe normale, më se normale është në fakt kur vjen puna te sporti, Arioni, kolegu im më shumë i apasionuar pas sportit, unë po ashtu, kështu që ndoshta këtë pjesë e shijojmë apo jo Arion. E shijojmë që ç'kemë atë dhe shumë faleminderit Drilon Xhepollari që je këtu me ne për të na zgjeruar pak më shumë horizontet në lidhje me futbollin, sidomos sepse jemi fokusuar shpeshherë tek futbolli dhe pikërisht tek futbolli do të fokusohemi sepse kemi pas kombëtaren. Një kombëtare që priste shumë popullit shqiptar të jepte rezultate të larta. Shumë rezultate, mirë mëngjes, kënaqësi të jem këtu me ju. Sigurisht ka pasur zhvillime, dy ndeshjet e ekipit kombëtar, nga ana tjetër futbolli, kampionati kombëtar vazhdon të jetë në, le ta themi, në pauzë, për shkak se akoma nuk është gjetur një marrëveshje mes ligës, ose nuk janë plotësuar kërkesat. Në qendrat e kombëtarëve, si do vëni aty, do vëni. Sigurisht. Ekipi kombëtar. Okej. Okay. Ndeshja e fundit... Titulli që lexua më së shumti në gazeta ishte Shqiptarja, kombëtarja shqiptare nuk di të bëj gol. Shënon. Jo, nuk di të bëj gol, kishin shkruar tekstualisht, edhe ishte në fakt një deklaratë pak ofenduese. Shiko, po ndodhë ndryshimi brezave në ekipin kombëtar. Unë kështu e shoh duke nisur nga grumbullimi që bëri trajneri Direja për këto dy takime. Duket se dasmorët prishën punë. Shiko, edhe disiplina është shumë e rëndësishme, aq më shumë në një ekip kombëtar. Pa disiplinë nuk mund të kemi progres. Por edhe afrimet e reja, sepse pati shumë lojtarë të rinj, Seferi, i cili po pak minuta luajti krijoi dy raste. Okej, okay, humbi mund të kishte shënuar dhe do flisnim ndryshe, po sidoqoftë tjetër është një lojtar i ri perspektivës. Mos tarojmë që dy penalti nuk na u dhan. Patjetër, nga ana tjetër Broja, një lojtar shumë premtues, është pjesë e Chelsea-t, është huazuar në Hollandë. Kalaku, një tjetër lojtar i talentuar. Bare sigurisht ka bërë disa ndeshje me kombëtar dhe është pjesë e rëndësishme e formacionit dhe një element për të ardhmen. Por në tërësi janë 6-7 lojtarë të rinj, të cilët janë bërë pjesë rishtazje kombëtare dhe sigurisht dhe këta kanë emocionet e veta sepse nuk është e lehtë të debutosh me ekipin kombëtar. Ka qenë një lloj eksperimenti i Rejas apo jo? Reja ishte shumë i qartë në fakt për ata që ditën ta kuptojnë në deklaratën për shtyp, në prag të dy sfidave, duke thënë që objektivi primar i tij është që ndërtoi një kombëtare të aftë për të ardhmen, pra për botërorin, për europianin e ardhshëm, të ndërtohet një brez strategjia lojtarë të cilë do jenë gjithmonë aty prezent. Sigurisht, në ekipin kombëtar vinë lojtarë të cilët janë më në formë dhe të japin atë kontributin e tyre. Pra në një farë mënyrë këto ndeshje janë ndeshje që të na shërbejnë për të pjekur, jo ndeshje për na shërbejnë për të fituar. Jo, shiko, këto janë ndeshje... Se duhet si justifikim këtu që është një brez, po është për të ardhmen, kështu që mos prisni shumë në këto momente. Jo, nuk është çështja mos prisni shumë në këto momente, por ai e deklaroi qartë pra në konferencë që unë po ndërtoj një skuadër e cila do të jetë dinjitoze, do të konkuroj për eliminatorët e botërorit. Sigurisht është kompeticioni më madhështor për kombëtarët dhe patjetër. Okej, po tifozët e shqiptarët nuk presin që të jetë një skuadër eksperimentale derisa të vijë kualifikimi botërorit. Këta lojtarët që janë të rinj, 19, 20, 21, këta do luajnë apo? Po do luajnë patjetër, po dhe rezultatet janë ata që e ngrojnë ti zotëkun. Edhe ekipi kombëtar nuk është se ka bërë ndeshje të këqija. Nëse marrim ndeshjen me Lituani, sigurisht personalisht unë mendoj që mund të bënte më mirë, patjetër mund të kishte shënuar dy gola minimalisht me rastet që krijoi, volumin që krijoi, por nga ana tjetër duhet të jemi edhe konscient që Lituania nuk është se një kundërshtar i jashtëzakonshëm, edhe nëse marrim renditjen e FIFA-s, është rreth 64 pozicione më poshtë se Shqipëria. Ne jemi të 66-të në rendit të FIFA-s, Lituania është e 131-ta. Në letër duhet të kishim fituar. Në letër patjetër, lojën e interpretuan mirë. Sigurisht nuk pati zakonisht ne kemi parë në ndeshje të rëndësishme të ekipit kombëtar që pas minutës së 80 fiket ekipi kombëtar. Ndërkohë me Lituaninë, por edhe me Kazakistanin, sigurisht më mirë me Lituaninë, pati freski fizike, edhe në fund, e kërkuan fitoren deri në çastet e fundit, ishte edhe Trashi, i cili pati një rast që ndoshta me pak fat, një koordinim më i mirë mund të kishte finalizuar, edhe një fitore 1-0 mund të flitej ndryshe. Por për te i kësaj, ajo që i jep shpresë është fakti se kombëtarja ka fituar një vetbesim duke në ndeshjet e fundit, pak në diçka tillë e pohoi edhe kapiteni Berisha në konferencën pas ndeshjes. Kemi identitetin ton, dim të luajmë, dim si të reagojmë, ka personalitet në fushë, ka lojtar që e kanë kuptuar mirë strategjinë e trajnerit të reja. Nga ana tjetër, sigurisht pritej më shumë, patjetër. Por unë mendoj që brezi i ri, lojtarët të cilët janë afruar në kombëtare duke nisur me Kallakun, Broja,
Nga ana tjetër kemi në krah lojtarin e ri të talentuar si Doka apo Laçi. Pra është një grup lojtarësh të cilët janë jenë në këto eliminatorët e Europianit, eliminatorët e botërorit dhe sigurisht është e gjithë grupi, i gjithë grupi është aty dhe dohet prezent. Sigurisht ndryshimi brezave është i vështirë, por edhe Italia e ka bërë. E ka bërë edhe Franca. Nga ana tjetër Franca ka lojtarë të jashtëzakonshëm dhe është detyruar të lërë jashtë formacionit, jashtë grumbullimeve shumë lojtarë talentuar. Dakor, por rezultatet nuk i mungojnë. Patjetër, po. Tifozi, nëse nuk ka dhe rezultatin pozitiv, sado që të jetë një ndeshje shumë e bukur, po flas edhe si tifoz në një skuadër, si tifoz edhe i kombëtarës shqiptare. Rezultati është në fund ai që të ngrof. Ti the sigurisht me një gol po të kishin fituar sikurse edhe 1-0 do ishim duke diskutuar për një ndeshje tjetër. Patjetër që do ishim duke diskutuar për një ndeshje tjetër. Patjetër. Po patëm shumë raste dhe nuk arritëm të ishim cinik. Dhe këtu kush e ka fajin? Ka fajin trajneri apo ka fajin skuadra? Shiko, e rëndësishme për trajnerin është që skuadra të krijojë volum loje, qarkulloj topin, të administrojë ndeshjen, të jetë prezant. Por në kundërshtarit... Pra, po së shpipon këj që të dhe shme pik, dhe ishte prezent skuadra, është rëndësishme kjo. Tani, qëfar mund t'i themi brojës ne, 19 vjeç, qëfar mund t'i themi se ferit 23 vjeç, neshja e tret me kombëtare, neshja e dytë si titular. Edhe ti, kur ke qënë prezent për herë të parë në një studio televizive, ke patur emocione, besoj. Dakor, por rezultati në fund nuk është pritur, çfarë do të bëja unë atë emision, nuk është se ndikonte një tifoz lëk të caktuar. Ndikonte një shtet. Jo, ndikonte tek shikuesi dhe krijon atë afeksionin pastaj shikuesi. Edhe njëta gjë është, edhe me brojnë, sigurisht është një lojtar i talentuar, apo se fjerë. Për lojtarin në veçanti, jo, një lojtar, po flasë për grupin. Këta janë lojtarët që luajtën, Reimanaj, okej, Reimanaj ka luajtur disa ndeshje më shumë me Kimi Kombëtar, por sërish është një lojtar i ri. Pra, është çështje e eksperiencës. Pa tjetër që është dhe eksperienca, se është ekipi kombëtar, përgjithsisht i gjithë ekipi, është me lojtarë, me moshë nësëtarë, shumë të re. Me që më bërë paralelizmin e televizionit, nëse ti del në një ekran të rëndësishëm dhe dështon dhe quhet, po ti nëse del në një ekran që është 65 vënde më poshtë se ekrani kryesor ku ti mund të dalësh, pra ndeshja nuk ishte me Francën, si ishte me Brazilin, si ishte me Gjermanin, ishte me Lituanin. Pa tjeder, ta dhash edhe këtë krasim, pra ndaj ta dhash për të reguar që ne mund kishim bërë më mirë, por nga ana tjetër, qëndron fakti që në këtë moment, diferencat mes ekipeve kombëtare nuk janë më aq të mëdha sa më parë. Ne e kemi mposhtur Francën, apo 1-0 në Elbasan Arena, një miqësor, e kemi bërë një performancë signifikative në Francë. Jemi mposhtur në Europian vetëm në çastet e fundit, në atë ndeshje që ekipi kombëtar performoi mjaft mirë. Pra ku është Franca, ka e tre ekipe kombëtare, me të treja formacionet, është në top 10 në renditin e FIFA-s, me treja formacionet, mund në mposhti, në gjdo moment. Nga në tjetër, ne patëm këto loj performanza, këto loj ndeshjesh. Kjo të regon që diferencat, pra nuk janë është moment, është fati, janë shumë element që ndikojnë. Por në tërësi, besoj që performanca ekipit kombëtar, duke bazuar këtë statistikat, ishte pozitive. Pra ishim me avokatin e kombëtarës shqiptarë. Jo, nuk është ishte avokatës, dhe unë i kritikova dhe thash aty që nëndoj, pra aty që pash. Bëjmë shaka, po e vërtet është në gjitha këto që po thua, unë bie dakord, po edhe vënd për përmirësim ka vazhdimisht. Pa tjetër që ka vënd përmirësim, sigurisht, sepse këj broja që është 19 vjetës, do vi ndeshën e tre, do jetë me i mirë. Nga nga tjetër se feri, kalaku, ndeshën e parë, debutus. Pra, po mos të ashtë në justifikim dhe për rejen këtë gjithë që janë të rinjë, janë të duke u grumbulluar. Musa jashtë, për që je, lirë për qëmë. Po, doja fitore, doja fitore. Fitore prisin gjithë, fitore prisin gjithë, pa tjetër. Dhe me këtë rezultat, me këtë dy barazimet e fundi, sigurisht, në grupin 4 të ligës, ndërlikohet pak situata me ekipin kombëtare, për të kapur atë vendin e parë që është objektivi, por të shohim. Patyshim që kombëtaria shqiptare gjithmonë ngjall shumë interes tek tifozeria në vendin tonë, po ashtu ngjall interes edhe të dihet se çfarë po ndodh me kampionatin shqiptar. Kampionati është në një situatë që vazhdon bojkoti, ka patur një takim mes përfaqësuesve të Ligës Profesionistet dhe Ministrisë Financave. Deputeti Fidel Ylli, negociatori i qeverisë, i dërguar nga Rama, për diskutuar dhe për të arritur, le ta themi, një marrëveshje se çfarë do ndodhë me futbollin, a do gjendet marrëveshje, a do plotësohen kërkesat, e katër pikat kryesore të cilat janë të panegocueshme për ligën profesioniste. Në një boj pak më të mirë, pak më të cilësore? Duke qenë se është boj koti? Në
Kuptoj batutën? E kapa shumë një batutën. Dhe po ta shpjegoj që në seancën plenare të sejntes, Ministra Denaj doli dhe njoftoj disa ndryshime. Një nga këto ishte që ka pranuar një nga kërkesat dy vite patatim për futbolistët, për të formalizuar sportin, kërkesa e parë, nga 20% do të jetë në 6% investimi në infrastruktur, ka marrë dhe këtë, le ta themi që pritet miratohet, sigurisht nga 3% që ka qenë, shkojnë në 5% shumë e lejuar si shpenzim i zbritshëm për të gjitha sponsorizimet. Megjithatë, sërish, Liga kërkon më tepër, që të plotësojnë gjitha kërkesat e saj, i shikon si shumë të rëndësishme, duhet jetë një ligë funksional të vijë në shërbim komunitetit të sportit, por nga ana tjetër edhe qeveria do fitojë nga këto ndryshime të cilat do bëhen, sepse do ketë investime, do jetë sporti, do marrë një ov tjetër. Ditën e ëndë do ketë një takim ndërmjet presidentëve të klubeve dhe presidentit Ligës Profesioniste në ambientet e Erbil, Erlbenia për diskutuar për gjithçka po ndodh dhe qëllimi për të parë mundësia. Për të parë mundësia, por nga burimet e mia është që liga nuk të rishet, do vazhdojmë me bojkotin nëse qeveria nuk i miraton këto katër kërkesa që i shikon shumë të rëndësishme. Sigurisht edhe falja e kamat vonesave, të cilat nuk është se janë para që janë marrë nga shteti ose nuk është se janë borxhe nga klubet, por këto për shkak të borxheve të prapambetura këto janë akumuluar, shtuar dhe kërkon që të hiqen këto kamat vonesa. Megjithatë, nuk duan që të paguajnë gjobat që do marrin, nuk duan të paguajnë gjobat që kanë pas. Bravo, e kanë mundsinë të bëjnë. Ajo që është gjob duan të paguajnë, po jo kamat vonesat. Okay, gjobën duan ta paguajnë, po jo kamatat. Okay. Jo kamatat. Megjithatë, kryesore dhe primare për ligën është ligji sponsorizimit, pra kërkon që të jetë ta ketë sa që ka Kosova dhe do japi një... Po, nuk po kërkojnë shumë. Pa tjetër. Sa që ka Kosova. Sepse në fund fare ne duam që ta zhvillojmë sportin, në kur shkuam me Shqipërinë Europian, kur kemi performansa të rëndësishme në Europë, me klubet, si me Skënderbeun, apo me ekipet tjera, gjithë duan tjena aty prezent dhe marrë një jesë të kërë një. Për të qenë edhe pa kritik, duke ditur se çfarë po ndodh aktualisht në Shqipëri, duke ditur dhe cilat janë ato problematikat e vërteta në Shqipëri, nuk dua ta hedh sportin politikë, por duke parë që naftëtarët nuk i paguajnë rrogat, të cilat janë minimale për të mbijetuar, saqë janë në grevurie, futbollistët dhe sportin ndalon dhe thot më ulni taksat, më ulni këtë ose më hiqni këtë, duket pak paradoksale. Okej, mund të jetë një tavolinë diskutimi, po ata s'kapse mos të spresin fush. Vetëm kjo do ishte zgjidhja më e mirë. Ata të zbrisnin fush dhe krahas fushës të tregonin edhe që ne kemi këtë kërkesë. Nëse nuk plotësonin kërkesat, ne në një moment të dytë mund të kemi ridiskutime, po duke patur se cili është realiteti në Shqipëri. Prej kaq i prerë për një viti Federata, Liga kanë dërguar shkresa në ministri për politika që duhet ndishen për zhvillimin e sportit. Federata nga ana tjetër ka kërkuar që të jepet mundësia që të investojnë në 100 fusha, pra në gjithë Shqipërinë për të dhënë një hov futbollit. Nga ana tjetër, përgjigjja që ka marrë ka qenë negative, ose është lënë ajo shkresa është hedhur diku në zyrë edhe nuk është parë më. E kupton? Kjo është situata. Atëherë thjesht kanë ngritur zërin në mënyrën më të ashpër që ata kishin, pra duke bërë një bojkot. Nuk kishin çfarë të bënin tjetër, ishin detyruar nga rrethanat, sigurisht. Fjala bojkot në sport nuk shkon, është shumë e rëndë. Por, të detyruar nga situata e vështirë që klube ndodhen, pa tjetër që edhe klube duhet të mirë organizohet, ketë një menaxhim të mirë, janë elementë tjere që këto ndikojnë. Por, nga ana tjetër edhe shteti duhet të krijoj politika, sepse prandaj është, për të bërë jo vetëm futbolin, jo vetëm të gjitha sportet, sepse nga ky ligj do përfitojnë volejbolli, basketbolli, tenisi, pra çfarë sportesh ne kemi, sigurisht sepse ka biznesmen të cilët janë të interesuar, janë fansa, të bënë investojnë në basketboll, bënë investojnë në not, ka sporte të tjera ku mund të investohet. Kam një lajm të keq për Arionin në këtë rast, nuk kemi kohë. Do flasim as sot për kampionatin italian. Seria A, megjithatë ndoshta javën tjetër do kemi. Javën tjetër vetëm për Serin A do flasim. Nëse fiton Interi, nëse humb Interi nuk do ta prekim prapë. Nëse ska risi edhe të reja për sa i përket edhe futbollit shqiptar që duket sikur çdo javë vjen me elemente të rinj të shtuar. Meqense jemi në fund fare, një lajm kështu interesant vjen nga Slovenia, trajneri i ekipit U21 i ka, le të themi,
lojtarët e kanë cilësuar si tleri, pasi bën stërvitje të çmendura, i heq telefonat, nuk i lejon ta mbajnë derën mbyllur në dhomë dhe këto kanë kërkuar 40 lojtarë nuk do luajnë me ekipin kombëtar U21 Slovenisë nëse trajneri nuk largohet. Ka dhe kështu. Ka dhe bojkote të tilla me pak fjalë. Po nuk e di ashtë e mira apo e keqe kjo lloj discipline gjithsesi. Drilon, falenderojmë shumë që ishe me ne edhe këtë të premte, duke të lënë sërish takim të premte në ardhshme.